Lana Doli sot duke kandiduar dhe prezentoi kandidatët e 25 prill dhe bërë një ironi me foton tuaj, në fakt duke pirui. Si e komentoni? Komentoni si në shumë edhe si kur t'isha duke pira ki, nuk do ishe shqetsuar, se unë kokainën jo vetëm që se përdor, po do t'pjem një luftotar i pashëmbull, dhe çdo politikani që përdor substanca narkotike, dhe që jo vetëm kaq, po edhe del garant para mafjes së ndërkombëtare për të pastruar lekët e saj Shqipërisë.